Vlora është zemra Partisë Socialiste. Dhe Partia Socialiste ka zemrën Vlorë. Të 7 kandidatët tanë morën rezultat spektakolar. Banorët e Konispolit din të vlerësojnë punët e mira, din të vlerësojnë investimet e qeverisë shqiptare dhe pikërisht për këtë na vot besuan me votën e tyre. Duhet ju falenderoj me zëmër çdo banor të Selenicës, të Armenit, të Vllainës, të Kotës, Sevasterit dhe Bratit që më shtetën fuqishëm Partinë Socialiste dhe mua si kandidat për kryetar bashkie të Selenicës. Dua të falenderoj të gjithë banorët e Sarandës, të Ksamilit, të Gjashtës, të Çukës, që pa dyshim më kanë vot besuar për të drejtuar atë qytet të mrekullueshëm dhe do bëj të pamundurën që në 4 vite ardhme Saranda të kthehet destinacion jo shqiptar, por ndërkombëtar. Ndihem shumë i vlerësuar në fakt, ndihem shumë i vlerësuar me votën që gjithë qytetarët lojnat i besuan Partisë Socialiste dhe Ermal Dredhës si kandidat për bashkinë e Vlorës, ashtu si kurse ndihem shumë i njohës për gjithë strukturat e Partisë Socialiste në qytetin e Vlorës dhe në gjithë fshatrat, cilët me përkushtimin e tyre bën që ne të jemi si gjithmonë në drejtimin e durë.